ndryshimi politik, këto bashki që ju deklaruat për Këshillin e Tiranës, a e dini që Tirana ka një diferencë prej 30-40.000 votash në favor të socialistëve në zgjedhjet e kaluara, dhe që të kaloj në një rotacion politik, që demokratët të kalojnë mbi Partinë Socialiste me vota, duhet që të marrin pjesë mbi 60-70.000 votues më shumë. Pra, numri i votuesve është shumë domethënës. Unë nuk dua të pranoj faktin që demokratët kanë shkuar votojnë Partinë Socialiste, se në qofse do arrim dhe në këtë konkluzion do të shumë fatale.